Llogarisni masën molare të hidrogjenit nëse vëllimi i gazit prej 32 decimetra kub ka masën prej 2.857 gram, kurse dim që vëllimi molar ka vlerën 22.4 decimetra kub mol-1. Për zgjidhjen e detyrës, pra përdorim dy ekuacionet e sasisë të substancës, të cilat përmbajnë ose posedojnë parametrat e masës molare, vëllimit dhe vëllimit molar. Dy ante majta të ekuacioneve janë të barabarta, atëherë edhe ante djathta duhet logjikisht të jenë të barabarta. Dhe nga ekuacioni fundit ne nxjerrim vlerën për masën molare, që është e barabartë me hersin e prodhimit të masës dhe vëllimit molar ndaj vëllimit të gazit. Zëvendësojmë vlerat për masën e gazit, vëllimit molar dhe vëllimit të gazit në kushte standarde, thjeshtojmë njësinë decimetër kub dhe gjejmë që masa molare e hidrogjenit është 2 gram thye për mol ose 2 gram mol-1.